Se të lutem, po, besoje, po. E tash nuk beson. Jo, nuk beson. Në rregull, po. Si nuk besoj te ty e Krusita. Çudi si pas dy ditëve ju erdhi një dron, tash keni një muj këtu mrena, 2 javë ditë keni këtu mrena si dron, jo, sërë. Jo, një muj e gjysë po, këti. Po, hecë motër. Po, nga dron situatën. Hiri ditën e parë, erdhë menjëherë këti, aty pas dy ditë erdhë droni. Po, që jena na këtu hajna bare, lutna. Po ne kemi një muaj që po hamë bar me po, ju. Po hajde. Ore mirë ti. Po Ina që i nxori të dy. Dhe i pata thënë, ti t'i nxjerrësh të dy jashtë ata. I nxori të dy, i qau hallin dhe Mirit që i doli motra. E kupton ti ku jemi tash? A e nxori vetë veten e vetë, se s'e ka nxorë Ina, as Selinën, as ato, tash m'ja ba qefin bënja. Ina i nxori. Po bënja qefin te, Ina nuk e nxori as njërin as tjetrin, po hajde. Nxori të dy Ina, ça thua? O, Kristi, Selina, dur se Selina nuk ka pas situata. Që Kristi erdhi i bëri surprizën Inës dhe mori Stelinën me vete. I Stelinën në motor. Kejsi nxori veten e vet dhe Stelinën e nxori Miri. Moj doli Stelina jashtë, fillo të mendosh tashi. Mund të bëjnë një surprizë andejna nga Durrësi. Është shumë gjë e bukur. Bravo i qoftë Kejsit për surprizën e mrekullueshme që të bëri. Jeta ime. Do këtë vajt Kejsi në studio, vajti dhe Stelina në studio, një surprizë tjetër. Stelina po buzëqeshte. Sa i bukur ishte bërë. Po. Ishte e lumtur Stelina. Tani duhet merakoset kjo, mo. Ishte të buzëqesh, kisha qenë unë i kisha thënë o maj. Ka jo dal prap jashtë ajo. I ndam prap, po.